Shëndetje gjithve. Ju falënderit shumë që jeni këtu sot me neve dhe keni ndarë këtë ditë ta kalonim bashkë. Fillimisht do të thoja që jam shumë e lumtur që jam Kosovë, se unë këtu e kam familjen dhe kaloj shumë kohë me prindrit kur jam këtu. Por gjithashtu edhe me pjesëtarët e tjerë të familjes. Dhe familja mua gjithmonë më ka sjellë, domethënë, një kuriozitet ta dija se çfarë ndaj me prindrit, çfarë ndaj me kushërinjt, çfarë kemi gjithë neve që e kemi të përbashkët. Në fakt çfarë kam unë të përbashkët me ty, çfarë kam të përbashkët me ty? Çfarë është ajo që na lidh neve të gjithëve? Sigurisht në fushën që punoj unë janë gjenet dhe do flas më shumë më tepër ato, por një nga gjërat interesante në gjenetik dhe shumë të rëndësishme është ndërtimi i historikut familjar. Në një mënyrë të tillë ne e mund të përcjellim linjat se si njerëzit janë të lidhur me njëri tjetrin dhe gjithashtu i përcjellim linjat se si një gjen mund të trashëgohet nga një familjar tek familjari tjetër. Si që patë më parë, unë vendosa fotografitë e familjarve, por në klinikën gjenetike një mënyrë për ta reprezentuar këtë pedigre, këtë historik familjar, është të marrësh rrethët që identifikohen me femrën dhe katrorët që identifikohen me meshkujt. Dhe gjithashtu, etniciteti i personit në fjalë është shumë i rëndësishëm, sepse sigurisht smundjet të ndryshme, do më thënë, ndodhin në etnicitetet të ndryshme. Çfarë është ajo që na lidh gjithve? Është ADN-ja. Është molekula e ADN-s që është baza, është molekula e jetës. Është diçka që jo vetëm mu kush jam, por lulet kush janë, pemët, kafshët, gjitha gjallësat e kanë këtë molekulë që i jep, domethënë, direktivat, i jep informacionin se si duhet ajo të krijohet. Është një molekulë elegante, është një molekulë funksionale, është një molekulë seksi. Por fillimet e veta i ka pas në vitin 1953 dhe arsyeja pse unë sjell këtë informacion historik në këtë prezantim është sigurisht se ka pak vite që kur është zbuluar deri sot dhe ka shumë që ka ndodhur gjatë kësaj periudhës kohore. Ky është vetëm një prezantim vizual për t'ju shpjeguar se ku gjendet ADN-ja. Trupi im është i përbërë nga miliona qeliza, brënda qelizës ndodhen kromozomat, që është asgjë tjetër veç se kondenzimi i materialit gjenetik. Nëse e shef kromozomin, del deri tek molekula ADN-s. Është një molekul që ka dy linja dhe se cila një nga këto trashëgohet nga nëna, një nga babai, do të thonë një 50-50%. Dhe bazat e ADN-s janë shkronjat A, T, C dhe G. Dhe i gjithë gjenomi, do të thonë gjithë materiali gjenetik është përbërje këtyre katër bazave, vetëm katër shkronja i gjithë gjenomi gjenetik. Video në fjalë po e shpjegon, do të thonë, edhe procedurën se si ky material gjenetik lexohet. ADN-ja nuk është gjë tjetër veç se informacioni. Dhe ky informacion lexohet, merret mesazhi dhe pastaj janë gjërat e tjera, do janë proteinat ato që e bëjnë punën për të funksionuar në trupin e njerëzit. Mesazhi është i rëndësishëm, sepse po pati ndonjë defekt në mesazh, ndryshon komplet kuptimi, ndryshon komplet produkti përfundimtar. Dhe për këtë arsye, domethënë, nëse ka ndonjë diçka ekstra në material gjenetik, nëse ka diçka që mungon në materialin gjenetik, ose nëse ka ndonjë bazë, ndonjë nga ato shkronjat ADN-s që është ndryshuar, do çojë deri tek smundjet gjenetike. Thjesht përsëri një prezantim vizual për t'ju shpjeguar përsëri që ADN-ja është baza, një pjesë ADN-s krijon gjenin dhe pastaj kondenzohet dhe krijon kromozomat. Dhe në secilin nga këto mekanizma ku mund të ndodhi defekti, çon deri tek produkti përfundimtar që nuk është i bërë ashtu siç duhet. Çfarë ka ndodhur gjatë viteve të fundit? Përveç faktit që është zbuluar ADN-ja, iniciativa ishte që të zbulojmë të bëjmë mapën e të gjithë gjeneve që janë në trupin e njeriu, domethënë të gjitha gjenet që një qeliz mund t'i ketë. Dhe kjo është quajtur Human Genome Project, projekti për të zbuluar të gjitha gjenet. Ka filluar në vitin 1990, përfundoi në 2003-ën. Janë dashur 13 vite dhe biliona dollar që të zbulohet gjenomi i parë. Tani, sot,
Ky gjenom kushton dikun 6-7000 dollar dhe bëhet brenda disa javëve, jo 13 vite më, disa javë. Dhe kjo ka sjell kaq shumë ndryshime në mënyrën se si ne mendojmë për mjekësinë, për antropologjinë, për agrikulturën, për të gjitha, domethënë fushat që e përdorin gjenetikën në ato informacionet e tyre, që është diçka domethënë breslonse. Kjo është thjesht një shaka e vogël, nëse mund ta them që Angeli shkon te Zoti e pyet Zot, thotë, e kanë zbuluar gjenomin njerëzor. Për dresh thot hakerat, tash më duhet ta ndryshoj pasuordin. Çfarë rëndësie ka kjo në jetën e përditshme, sidomos në mjekësinë? Për mua që punoj si këshilltare gjenetike ka shumë rëndësi, sepse nëse një pacient vjen në klinikën time dhe nëse një pacient vjen në klinikën time dhe ka një defekt gjenetik, kjo do të thotë që ky informacion u shkakton atyre që të ndryshoj mënyrën e jetës. Jo vetëm, do më thëmë, për shkak të smundjes, po edhe komplet struktura familjare ndikohet nga një informacion i tillë. Këtu në këtë prezentim që kam vënë, është mutacioni që për shembull nëse ka një ndryshim, quhet dominant, nëse është në të dyja anët e ADN-s, është diçka që është recesive, do më thëmë duhet dy mutacione të ndodhin që smundja të marri pjesë. Kjo është MC, është një voglushe shumë e këndshme, një nga pacientet e mia, e cila erdhi në klinikën tonë sepse kishte disa manifestime të ndryshme që nuk po i binin fije se çfarë ishte. Kishte probleme lëkurën, ichthyosis, kishte një smundje lëkure ku lëkura thahej shumë shpesh dhe shumë shpejt, por kishte edhe probleme neurologjike, probleme ku ajo kishte të meta mendore, domethënë në zhvillimin e saj mendor. Dhe gjithashtu kishte edhe probleme me koordinimin e saj. Pas konsultave, pas domethënë diskutimeve të ndryshme me prindërit dhe pas marrjes historikut familjar dhe informacioneve mbi të, ne zbuluam se ajo ishte e smur me një smundje që ishte recesive, që quhej Sjögren-Larsen syndrom, dhe sigurisht që ishte diçka emocionuese kur u takova me prindrit e saj, sepse një takim ndryshon jetën e komplet jetën e atyre njerëzve dhe asaj familjes. Dhe është diçka, domethënë, që mua më sfidon si njeri kur kam takime të tilla me njerëz. Ti japësh dikujt një informacion që do ta ndryshoj jetën në të ardhmen, besoj është një peshë e madhe, një barë e madhe që ndonjëherë edhe të duket sikur nuk po e bën atë punë, domethënë, nuk sikur është ngarkesë. MC ka qef të luaj me shoqet, ka qef të shkojnë në shkollë, ka qef të japi biçikletës, por nuk e bën dot dhe kanë nevojë për ndihmën e prindërve të saj. Ka qef të marri pjesë në aktivitete të ndryshme sportive, sigurisht gjithmonë me ndihmën e prindërve të saj. Kjo është thjesht për ta shpjeguar që prindërit e saj ishin bartës të kësaj smundje dhe për çdo shtazani të ashme, ato kishin shans që ndonjë nga këto kombinime të ndodhnin, do më thonë kishin shansin që të kishin një fëmi normal që nuk do ishte bartës, shans që, do më thonë 50% shans që fëmit e tyre të ishin bartës për të njërë të nësmundje, si që ishin ato, dhe kishin shansin 25% që të kishin një fëmi tjetër me po të njërë të nësmundje. Në të rastet të tila, kur smundjet kanë, do më thonë, një shans më të madhë për të përsëritur në familje, ekzistojnë teknologji të ndryshme, do më thonë, ofrohen procedurat të ndryshme mjekësore për t'i testuar shtazani të ashme. Dy procedurat që ofrohen gjatë shtazanis është amnioçenteza, ku meret pak mostrë, do më thonë, nga lëngu amniotik që e rrethon bebën, që i ka qelizat e bebës, dhe ato testohen për po të njëjtën smundje gjenetike, do më thonë, shikohet po i njëjti gjen që është gjetur tek i smuri në familje, nëse shtazania është po ashtu e prekur nga njëta smundje. CVS-i është një teknik tjetër që merret pak më ostër nga një pjesë biopsie, domethënë nga placenta. Po për disa familje kjo nuk është opsion, sepse të dish nëse një shtazani është e prekur apo jo me një smundje gjenetike, gjithashtu do të thotë që pastaj duhet mendosh edhe për opsionin nëse do vazhdosh këtë shtazani apo nuk do vazhdosh këtë shtazani. Dhe për disa nga këto familje, një opcion tjetër mund të jetë PGD, që është diagnostifikimi para implantimit. Do më thënë, bëhet embrioni, jashtë trupit,
dhe testohet një qeliz nga embrioni dhe në atë qeliz shifet nësa ajo qeliz është e prekur nga smundja në fjalë për cilën e po mundohemi ta gjejmë. Dhe nëse embrioni nuk e ka këtë gjen, do më thënë këtë defekt në gjen, atëherë implantohet dhe shpresohet që shtazenia të vazhdoj normale. Këto janë opcione që jepën familjeve kur ne edhim se qëfar ka, do më thënë qëfar është gjeni, cili është gjeni, një gjen që ne kemi testuar dhe po implementojmë në testime. Por ka disa familje ku kjo nuk është një opcion. Sepse nuk e dim se cili është ai gjen që po shkakton problemin. Nuk e dim se çfarë smundje kanë, ose thjesht nuk e kemi zbuluar akoma gjenin që shkakton atë smundje. I tillë është rasti me një familje në të cilën, me një pacientin tim me të cilën unë isha konsultuar, djalin në fjalë, do të thonë në anën e djathtë timen, ne u konsultuam pasi që ai kur lindi me defekte të fytyrës dhe kur morën një historik shumë paraprak, do më thënë, mjekët e ti e panë që a i kishte, do më thënë, një historik familjar shumë të gjërë, me shumë individ në familje që ishin të smurë me pot njëtën smundje. Ky është kushëriri ti nga nga tjetër dhe mund të shifni, do më thënë, që ato në gjajnë, po të shifni me kujdes. Një gjë tjetër që do të avini re janë, se të gjithë katrorët e kuqë janë meshkujt në këtë familje të cilët kanë pas po të njëtën smundje, dhe të gjithë ta janë të lidhur nga linja e nënës. Atëherë ne dinim që kjo ishte një smundje që gjeni është në kromozomin X, dhe një nga punime që ne jemi po merremi tani në këtë kohë është që të bëjmë, domethënë, sekuencën e gjithë kromozomit X për ta gjetur se cili është ai gjen që po shkakton smundje në këtë familje. Pak a shumë se po të bësh sekuencën e një kromozomi apo të gjithë gjenomit, domethënë të gjithë koleksionit të gjeneve që ti ke, është thjesht ta dish, domethënë cila është sekuenca e atyre letrave të ADN-s në të cilat i ka ky individ. Pastaj i bën krahasimin, filtrimin, domethënë për gjëra që mendon që nuk kanë rëndësi dhe gjen një kandidat, një gjen që është kandidat për cilin ti mendon e shkakton këtë smundje. Nuk mbaron këtu, duhet ta vërtetosh që kandidati që ke gjetur është me të vërtetë gjeni në fjalë që po shkakton smundjen. Dhe një mënyrë për ta vërtetuar është që ose merr familje të tjera që kanë po të njëjtën smundje dhe nëse ato kanë të njëjtin gjen me defekt, atëherë thu po, me të vërtetë ky është ai gjeni që po shkakton smundjen. Ose bën studime në organizma të tjerë, me mit, me organizma të tjerë, në të cilat ja modifikon gjenet, do më thënë e modifikon po atë gjen kandidat dhe shef nëse miu vetë do ketë malformacionet fëtyrës në këtë rast. Gjenomi, do më thënë, të bërë sekuensën e gjenomit njërzor është diçka që po përdoret shumë tani për zbulimin e gjeneve të reja, për smundjet e reja, por është diçka që do filloj të përdoret edhe në klinik, nesër pas nesër, do më thënë, në një të ardhme shumë të shkurtër, të gjithë njerëzit që kanë ndonjë problem gjenetik, ndonjë smundje të trashëguar, por edhe ndonjë smundje që nuk është trashëguar, por është gjenetike në natyrë, të bësh, do më thënë, sekuencën e gjithë gjenomit njërzor, do jetë një nga opcione që do të ofrohen në klinik. Nuk është shumë largë, është shumë afer. Unë doja, do më thënë, të mbyllja me faktin që në gjenetik, përveç faktin që do të kesh dije mbi shkencën, do të kesh informacionin klinik nga pacienti, do të kesh informacionin e historisë familjare, dhe këto të gjitha në kombinim ndihmojnë për arritjen e një diagnoze. Por gjithashtu edhe kërkimet shkencore janë shumë të rëndësishme, sepse ato e avancojnë shkencën e çojnë për para. Unë sfidohem çdo ditë nga këto gjëra që i bëj. Edhe po sfidohemi, do më thënë të gjithë neve, jo vetëm si individ, por besoj se po sfidohemi edhe si politikan, edhe si filozof, edhe si shoqëri. Shpresoj që edhe ju të sfidoni në një të ardhme të shpejtë. Faleminderit.